edhe të plagosrit tjenë në mesin tonë dhe natën e bëm këtu. Pra, me nxjesi hershëm i 22, majit para 25 vite, ishte i kopë shumë dhe atë si tash, ne fillum që të bëheshim resht i trash, po ishim shumë, ishim mbi 900 të burgosur, 950 të burgosur si pas shënime. Dhe në momentin kur ne jemi bërë këtu një resht i trash, kanë fillu të shtenat, spari, kanë hudh granata, bomba dore, granata, nga ajo pjesë, sepse kanë hypë mbi mure, pra i kanë ofru kamion edhe traktore, mjetë e tjera, transportit, për t'u alecu atyre që t'hypin mbi muri dhe të gjuin ato që i gjuetin, pra bomba dore, granata dore, dhe tek pastaj kur i kanë hudh ato, ne kemi fillu që ata që shpetuam pa marrë ndonjë plagë, ndonjë plagë vdekje pruse, filluam të shprëndoshim, të ikshin gjithandej, ata filluan pastaj me mjetet tjera luftarake të shtinë vini. Ku shkua aty pastaj? Tek një nga këto objekte? Ka qenë objekti, këtu kemi disa kanë levizën këtë drejtim, disa në drejtim, pra sepse ishim shumë, dhe mundësia e parë ishte që të dilnim jashtë rrezës së veprimit të armëve të tyre. Pra dhe ishim kaluam kaq pavionit B, mes pavionit B dhe disa shkuan afër kuzhinës, disa kënej nga pavionit C. Gjithandaj, pra ishte një mësimje pa drejtime të caktuara, ishte një mësimje për mbijetesë. Si mbijetuat pastaj, se kanë qenë 3 ditë shumë të rënda, në cilat ju ishit vetë organizuar, ishit përbjegur që të kujdesin e për të lagosurit, po, thënë të drejten, gjeni ushqim, po, thënë të drejten, mbijetesa jonë është diçka e çuditshme, pra se vetëm një fuqi mbi natyrore, pra Zoti e ka thënë që ne të shpëtojmë, sepse mësimja që është bën ndaj nesh, goditjet që janë bën ndaj nesh, nuk ka pas selektim. Pra, është gjujt në mos. Është gjujt në mos për me na likvidu, për me na shkatërru. Dhe gjithë ata që kemi shpëtu, është vetëm falë fatit tonë që nuk e kemi pasë të shkruar, të vdesmi, të mbesmi këtu. Dhe diçka që duhet ceket. Kemi folë shpesh për masakrat e Serbis me premisa për gjenocid. Dhe unë kësha thonë që rasti Dubravës është rast tipik i cili jo vetëm se përmban elementet gjenocidit, por duhet të trajtuat si i tilë, për shkak se mbledhja e nesh këtu që në kanë bërë nga dhe gjitha burgjët, madje, në kanë mbledhë edhe në për qytetet të ndryshme, kanë cilë nga Gjakoa, Prishtina, Peja, ka pas njerës të dënuar, ka pas me aktakuza, ka pas me aktvendime, ka pas pa aktvendime, pra ndalim thjesht, dhe vetëm për arsye se jemi shqiptarë, pra këtu nuk kanë bërë dalime, as kush ka qenë i dënuar për vepër politike, si që qunin ata terrorizum, as ata që kanë qenë për vepra ordinere, se ka pasë dhe të burgosur, tjerë shqiptarë cilët kanë qenë këtu duke vujt dënimin, cilur pra me për të vujt dënimin. Dhe kjo është elementi i pastër që e dëshmon se këtu Serbia ka kryjt gjenocid. Pra me të vetëmen arsye pse jemi shqiptarë, faji vetëm i yn ka qenë që nuk kemi qenë të etnijës tjetër, pra nuk kemi qenë sërb, kemi qenë shqiptarë. Ju keni marrë një iniciativë vitin e kaluar që ta çonin gjykatë speciale rastin.